Ministër, çfarë presin banorët e Cërrikut nga zgjedhjet e pjesshme? Zgjedhjet e pjesshme është një vazhdimësi e punëve të mira të nisura në 2 vite më parë. Mua më është dashur që të jem në një detyrë tjetër në qeverinë shqiptare dhe tashmë zgjedhjet duken të qeta dhe unë dua që t'i ftoj të gjithë banorët e Bashkisë Cërrikut të votojnë të qetë, të votojnë masivisht për të shprehur vullnetin e tyre, në mënyrë që të vazhdoj çdo punë e mirë e nisur në këtë qytet dhe në gjithë njësitë e tjera administrative. Keni një koment për pjesëmarrjen shumë të ulët, ka thënë deri në këtë moment? Pjesëmarrja mendoj që do të rritet, mendoj që njerëzit janë diku në punë të tyre, por gjithsesi është një moment që ne ta shohim në fund të ditës të gjithë procesin dhe dua që të gjej rastin nga këtu, të ftoj çdo banor të marrë pjesë në votime për të shprehur vullnetin e tyre ndaj votës së lirë. Afërsisht 3-4 e popullsisë së Cërrikut ndodhet në fshat. Ka projekte konkrete, po ke qeveria projekte konkrete? Projekte konkrete qeveria shqiptare ka sipas të gjithë projekt buxhetit që miraton tani në parlament për pak ditë dhe patjetër që edhe Bashkia e Cërrikut, si çdo bashki e Shqipërisë, është në proces të gjithë paketës së qeverisë shqiptare në të gjitha drejtimet, në çdo fushë, siç ju e keni parë tashmë, qoftë në fushën të cilën unë mbuloj, që është një fushë bujqësore, por edhe ndaj fushave të tjera të cilat janë të rëndësishme për komunitetin e Bashkisë Cërrikut. Faleminderit. Faleminderit.